Dita e sot në është cilësuar si një nga më të ftohtat si pasojë e temperaturave në zero që kanë mbërthyer të gjithë vendin tonë. Ndërkaq, tekat e motit duket se kanë rezultuar problematike për fermerët e serave të Shkozetit. Në një komunikim telefonik për Adrianet, Arjan Gjuzi tregon se janë detyruar të kalojnë natën jashtë duke ndezur zjarr për të ruajtur prodhimin nga ngricat. Bëhet fjalë për 500 metër katror të mbjellë me domate që mund të dëmtohen nga temperaturat në zero të ditëve të fundit. Situata këtu nuk është në gjendjen që duhet jetë, me shumë vështirësi po rezistojmë. Me plasmasa të dytë janë rreth 500 metra katror domate e mbjellur, është gati në gondre domatja. I kemi rezistuar duke ndejt tërë natën këtu, duke ndejt zjarë, duke ngrof me bombla gazi. Kështu është e vështirë, dhe tash them se mund të kemi hedhur. Të shohim tash se si do duket situata. Një situatë pazakont për këta fermer dhe jo vetëm, pasi sipas tyre prej vitesh nuk janë përballur me një mot kaq të ftohtë. Pra, i ftohti i këtyre ditëve po ndikon në prodhimin që ju keni në sera? Po, është i ftohti, i ftohtë ka vite që nuk bën këtu në Durrës. Duket se fermerët janë dorëzuar përpara kësaj gjendjeje, pasi si të mos mjaftonin temperaturat e ulta, rritja e çmimeve i pengon të gjejnë një rrugëzitje për të shpëtuar këto produkte. Do të duhej të kishte kaldaj. Nga ana tjetër, edhe çmimi i gazit apo i druve të zjarrit është dyfishuar, duke bërë të pamundur gjetjen e një alternative që do t'i ruante prodhimin. Si në mesjet, thot me keqardhje fermeri Gjuzi, duke shtuar se në këto kushte po mbijetojnë. Cila është zgjidhja në këto kushte? Ju duhet të shpenzoni më shumë në mënyrë që të shpëtoni prodhimin? Duhet të shpenzojmë shumë më shumë, po ne praktikisht duhet kemi kaldaj, po kaldaj nuk kemi se si e menaxhojmë, nuk kemi gazi është shtrenjt, energjia është shtrenjt, druri po ashtu, gjitha gjërat këtu janë nuk kemi interes të vim kaldaj. Kështu që me kushte si ne sjet, po mbjetojmë. Nuk është era e parë që fermerët e serave të Shkozetit që gjenden në lagjen numër 14 të qytetit përballen me situata të tilla. Dëmet e shkaktuara janë të pakthyeshme, ndërsa për ta normaliteti duket ende larg.